pak më vonë, por me ritme shumë të shpejta, dhe për këtë jemi gjithashtu krenar ta themi. Kemi filluar gjithashtu dhe me certifikimin sipas standardit Global Gap dhe me event ose aktivitete të ndryshme të cilat i ndihmojnë kësaj fushë ose këtij sektori. Që do të thotë, dhe për standardin Global Gap, sot janë rreth 500 hektar sipërfaqe të certifikuar në sera ose në fusha të hapura, sigurisht që të dhënat janë dinamike dhe ndryshojnë ko pas kohë, dhe mbi 150 fermer të certifikuar për kultivimin e fruta perimeve si pas këti standardi. Ky është një standard i cili është shumë relevant, shumë i domosdoshëm dhe shumë efektiv, specifikisht për kategorinë e fruta perimeve, por domosdo standardet të tjera zhvillohen kon pas kohë, të cilat i vinë në ndihmë dhe plotësojnë skemën e certifikimeve. Që do të thotë këtu përmend module specifike që i referohen mënyrës se si punonjësit trajtohen në fermë, që i referohen përfilljes së kodit të punës për trajtimin e punonjësve, mënyrës së trajtimit dhe të shfrytëzimit të burimeve natyrore, siç është uji, si dhe gjithashtu qëndrueshmërisë së mjedisit, sepse në fund të ditës ajo se çfarë ne i japim mjedisit është ajo se çfarë na kthehet mbrapsht dhe është një rreth i mbyllur ciklik në të cilin nëse ti bën mirë, natyra të sjell të mirën mbrapsht. Pa u zgjatur shumë, do doja të thoja edhe dy fjalë për grupin teknik kombëtar të punës, një pjesë të cilëve i kemi sot panelist. Sigurisht të tjerë janë pjesëmarrës në panajir dhe ju mund keni mundësinë që t'i takoni personalisht gjithë secilin prej tyre. Çfarë është ky grup teknik kombëtar për standardin Global Gap? Dhe pse ne duam që ju të gjithë jeni në DNI dhe ju të gjithë në një farë forme të jeni pjesë aktive e këtij grupi? Ky është një grup, një strukturë e mirë njohur nga Global Gap. Vetëm një grup mund të krijohet në rang kombëtar, që do të thotë ne jemi krenar që kemi arritur që për Shqipërinë ta formojmë një grup të tillë, sepse jo çdo shtet ka një grup kombëtar teknik për standardin Global Gap. Është krijuar që në vitin 2021, shumë pak kohë që jemi krijuar, por në fakt me shumë aktivitete dhe objektiva të realizuara. Dhe ka antar grupe të ndryshme interesi, duke përfshirë Ministrinë e Bujqësisë, duke përfshirë kompani eksportuese, trupa certifikuese, të njohura për standarde të ndryshme, konsulent të pavarur, shoqata bujqësie kështu me radhë. Kemi dashur që ky grup të jetë gjithë përfshirës, duke marrë sa më shumë pikpamje dhe këndvështrime dhe duke marrë sa më shumë inpute nga secili grup interesi që sigurisht mund të shërbejë këtij standardi. Po në fund të ditës kush është qëllimi? Për çfarë ka shërbyer përveç se një platformë për bashkët të diskutimi dhe rraje mendimesh? Qëllimi parësor është, le të themi, zhvillimi i moduleve ose zhvillimi i uzuesve kombëtar që do ta bëjnë këtë standard më të lehtë për të zbatuar, më praktik për fermerët. Sigurisht që rregulloret që kanë të bëjnë me certifikimet, jo gjithmonë janë të lehta për të kuptuar dhe aq më pak kur vjen puna në zbatim ka sfida të shumta. Kështu që një ndër detyrat e këtij grupi është që rregulloret të Global Gapit ti interpretojë në kushtet vendase, duke marrë parasysh rregullat kombëtare të Republikës së Shqipërisë. Kështu që vetëm në kaq pak kohë ne kemi arritur që të miratojmë modulin GRASP, që është një modul shtesë i kompanive që janë të certifikuara me Global Gap për mënyrën se si punojësit trajtohen në fermë, në magazin, në njësinë e përpunimit e kështu me radhë. Dhe tashmë, sot, nëpërmjet këtij moduli që ne kemi hartuar, janë 74 fermer të cilët kanë arritur që të marrin këtë lloj certifikimi shtesë. Po në fund të ditës për çfarë i shërben? Siç e thash pak më parë, gama e certifikimeve është e larmishme dhe gjithmonë do të ketë module dhe evolime dhe zhvillime të këtyre certifikimeve, të cilave ne duhet jemi në gjendje që t'u përgjigjemi në kohë dhe t'u përgjigjemi shpejt dhe ashtu siç duhet. Sa i përket kërkesave të standardit, startimi ndisi pikrisht domethënë në vendet e Evropës, atëherë kur kërkesat e eksportuesve të rrjeteve të supermarketeve të mëdha dhe njëkohësisht të konsumatorëve shkuan drejt një qëllimi, unifikimi të standardit dhe njëkohësisht pasi e një shtylle kryesore
duke reduktuar kështu kosto dhe njëkohësisht mundësi për ta kontroluar më mirë produkte të cilat vinin të eksportuara nga vendet e tjera kundrejt vendeve të Europës. Fillimisht u njoh si Eurogap dhe pastaj nga kërkesa e vendeve të tjera u konvertua në Global Gap. Në Shqipëri është kërkesë që më shumë ti është shtuar vitet e fundit dhe gjetë udhës dhe mund të theksoj që gjitha të kompani të cilat vite më përpara u certifikuan e kanë si kërkesë të përsëritur vit pas vite që të vazhdojnë ta mbajnë si certifikim, duke parë mundësinë që po, produkti i rritet vlera në treg dhe njëkohësisht është tamam si një patent ose si një pasaport kundrejt eksportit të këtyre produkteve të vendit tonë në vendet e Bashkimit Evropian, por edhe më gjerë. E shoh të përhapur shumë më tepër kërkesën nga eksportuesit vendas kundrejt këtij certifikimi dhe mundësisë për t'i trajnuar sa më tepër fermerët në lidhje me kërkesat që kërkon standardi. Nuk janë pak, janë 233 pika që duhet të plotësohen, por ato që janë më të rëndësishme janë këto që janë major dhe janë 100% që duhet të realizohen me patjetër, çka tregon realisht për një rëndësi shumë të madhe të këtij lloj certifikimi. Ashtu sikurse duhet të plotësohen 95% të atyre që konsiderohen si kërkesa minore të standardit, megjithatë asnjëra prej tyre nuk është e paralizueshme në momentin që është vullneti i mirë si nga ana e eksportuesit. Po ashtu edhe trajnimi që i bëhet fermerëve paraprakisht në mënyrë që një, të respektojnë pjesën e monitorimit të pesticideve që konsumohen për produktet. Shka do thot, kemi një listë të miratuar të PMB-ve. Pra, jo të dalim jashtë kësaj skeme, por të ecim mbi këtë skemë, sepse në fund të ditës janë analizat ato që në një sens padisin nëse neve kemi bërë shkelje me këto produkte. Krasa janë shumë, do më thënë se pjesa e analizave të ujit dhe të dheut, po njëkohësisht edhe të plerave që përdoren për produktet bujqësore që pastaj do shkojnë për eksport. A ka dyshime? Sigurisht që ka dyshime. Në fillim kemi atë skepticizmin e fermerve, po njëkohësisht edhe të eksportuesve që në momentin e parë që ti i shfaqesh me një paketë për lidhje me këtë lloj certifikimi, fillimisht pyesin për çfarë do na nevojitet dhe në momentin që pastaj ti i shpjegon që po realisht, domethënë, kjo është një lloj certifikimi që ka që në 99-ën që ka filluar në tregjet europiane dhe njëkohësisht si thua ti gjen treg shumë kollaj, e sigurt që pastaj fillojnë avash-avash e binden. Përveç kësaj është rritja e margjit të fitimit në produktet bujqësore që pastaj eksportohen si të certifikuara. E dyta ka të bëjë pastaj me kostot, sepse certifikimi Global Gap ecën paralelisht me disa lloj investime që fermerët njëkohësisht duhet të bëjnë, si të tipit garderoba, tualete për fermerët, një vend ku lihen këto produktet për mbrojtjen e bimëve kështu me radhë. Megjithatë, të gjitha të kalueshme. Ana tjetër pastaj që hasim vështirësi është pjesa e informimit, qoftë në nivel fermerësh, qoftë edhe në një numër relativisht të ulët të agronomëve, të cilët do duhet të bënin paralelisht punën bashkë me komitetin teknik në mënyrë që të informojnë fermerët në lidhje me produkte që duhen përdorur për këto produkte bujqësore që eksportohen. Është një informacion i shtuar tani vjen nga Agropika që fatmirësisht domethënë po bëjnë punën e tyre në mënyrë që të na lehtësojnë edhe neve pjesën e trajnimit të fermerëve.